para se të merrem me çështjet e rëndit ditës, meqense ne jemi komisioni përveç së edukimit dhe mediave, besoj kam mirë kuptimin e gjithëve ju këtu prezent që të dënojmë një ngjarje të rëndë që ka ndodhur parambrëm me gazetaren Anila Hoxha të televizionit Top Channel, cila ishte në krye të detyrës. Ne e kemi edhe në kodin zakonor që lajmi si është gjithmonë në best dhe duhet të jetë gjithmonë i garantuar. Është moment i trishtuar kur pikërisht në përpjekjen e vet për të transmetuar të vërtetën dhe për të përcjellur lajmin tek shoqëria, në krye të detyrës gazetarja sulmohet pikërisht nga ata që duhet ishin mbrojtësit e gazetarëve, në këtë rast një policë, dhe besoj këtu pa ngjyrime politike të djathtë apo të majtë ne bijem dakord që ishte një akt i shëmtuar, një akt që duhet dënuar, por edhe një akt që kërkon një reflektim për atë çfarë është trupa policore në Shqipëri, një reflektim të tipit drejtues, drejtori i përgjithshëm i policisë, ministri i brendshëm, do duhet ta rishikonin trupën e tyre, çfarë kanë rekrutuar në këto vite, sepse për hir të vërtetës në 30 vite liri shpeshherë policia i ka bërë betejat e veta, por shpeshherë është ngritur edhe kundër moralit qytetar me pjesëmarrës pa dëshiruar që ka patur aty dhe ka ende, të cilët janë rekrutuar jashtë çdo kriteri profesional dhe njerëzor, shpeshherë janë aty, s'ka bërë përjashtim as qeveria e Partisë Demokratike, as kjo qeveri për arsye politike. Do duhej shumë që policia të ishte profesionale, në lartësinë e detyrës, mbi të gjitha korrekte me gazetarët, që në këto vite kanë bërë betejë jo të vogla për të sensibilizuar shoqërinë për abuzimet e pushtetit, por në raport me të vërtetën dhe lajmin. Besoj jeni gjithë dakord që një akt i tillë nuk duhet përsëritet dhe mbi të gjitha duhet të ndëshkohen akte të tilla nga drejtësia, sigurisht më shumë se sa nga opinioni publik i cili mban qëndrim etik.